Tashmë jemi në pragun e festave të nëntorit, festës së pavarësisë, ditës më të madhe që kombion feston. Ndryshe nga tërë vitet e kaluara, ku ne së bashku me fëmijët e shkollës Shqipe, prindrit dhe mësuesit ishim mësuar të festonim gjithë së bashku, këtu në Michigan, pranë Qendrës Balkanike, këtë vit, fatkeqësisht, jemi të detyruar t'i bëjmë këto urime nga largë. Por kjo s'do të thotë që zemrat tona janë larg njëra tjetrës. Dashuria për të gjithë shqiptarët kudo që janë vazhdon të jetë e njëjtë pa çka pandemisë. Ktu gjej mundësinë të uroj të gjithëve gëzuar këtë ditë madhe dhe shumë më shumë vite të tjera të pavarur por të bashkuar me njëri tjetrin. Ju uroj fëmijëve të shkollës shqipe, prindërve që janë ndodhur pranë gjatë gjithë këtyre 12 vjetëve së bashku, gëzuar dhe paqe sa më shumë guzime në familje tuaja e qofshin të gjithë të bashkuar. Dhe shpresojmë që viti që vjen, paqka gjithë kësaj ndarje, me një dëshirë malli, me mall të bashkohemi dhe të përqafohemi përsëri së bashku. Urime, gëzuar ditën e pavarësisë.